Okej. Po. Minimalja, vjen ke unë, ma të, po, du me të fol ni minutë. Ka mundësi po, them unë. Që ke për të fol, ma thuj. Atëherë, ne jemi pa, jemi taku i herë. Para, le, hej, qa s'du, po du, unë me cek një gja, e a don ti, a s'don, nuk është ka më intereson, unë po du me cek një gja. Para 4 viteve, 4 viteve, jemi taku i herë. Edhe tash, ajo gjëja ka mbet edhe është mbyll para 4 viteve, Mateo. Unë me pas desht me shfrytzu për loj, kisha mujt me thonë, hajt kishe nuk, kishe po bëj, kisha dim po vi, po foli, po sene, po nuk më intereson me përdor këtë gjë për loj. Po Se e di, po më lem me mbaru. Nuk po më intereson me mbaru, me shfrytzu këtë gjë për loj, po se po lem me fol veç i sekonda, po më lem me mbaru, tash as flas fare, as të përgjigj, na fol vetë. Vazhdo. Tash, ajo gjë ka mbaru para 4 viteve, edhe unë nuk kam desh thjesht me ardhë me të folë gjana, a din, normal, kur je kanë të hongër, të kam thonë të boft mira, do me hongër në gjana e këni, gjana shumë normale, edhe thjesht unë kam dasht me qëndru me persona tjerë, ti ke qëndru me persona tjerë, kur gjë, as nuk është që të komi një ruhi që s'po të foli jo, po as, priti sekund, e di, e di. Edhe unë prapë ta kam respektu distancën, s'kam ardhë herë me të bezdis. Normal, nuk jam të thonë që më ke bezdis.